Përshëndetje, dashur miq dritar televizion, rikthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për të diskutuar fak mbi zhvillimet dhe ngjarjet më të fundit, ngjarje të cilat kanë marrë vëmendjen kryesore të opinionit publik. Duke nisur nga dita e djeshme të patën që flitet apo dhe jo vetëm që flitet, por ka një far kohe e cila kërkohet drejtësi për 21 janarin. Familjarët e të ndjerit Xhaxhaj Praj Alex Nikës, gjithashtu dhe bashortja e të ndjerit kanë dorëzuar ditën e djeshme një kaset në SPAK. Se çfarë ka ajo kaset, ne do duhet të presim për të zbuluar hap pas hapi. Çfarë materiali përmban, flitet që mund të jetë e regjistruar dhe ku është dhënë urdhë nga Andrea Prendi me zë për të goditur mbi protestuesit jashtë rrethimit të kryeministrisë, por kjo do të ngelet hap pas hapi dhe do të ngelet ta zbuloj drejtësia. Në anën tjetër, lufta politike ka nisur përsëri. Dikush akuzon Sali Berishën, dikush akuzon Lulzim Bashën, por duhet të shohim se çfarë do të ndodhi me këtë proces. Në anën tjetër, Ilir Meta ka shigjetuar Lulzim Bashën, ku ka thënë që është përgjegjës kryesor për 21 janarin. Për të folur për këtë çështje, por dhe për çështjet që lidhen me rekursin gjykatën e lartë të Partisë Demokratike, me çështjet që lidhen me Himarën, dy kandidatë të cilët kanë lidhjet dhe jo kanë lidhjet por janë nga minoriteti, asnjëri prej tyre nuk është shqiptar dhe do kandidojnë primarën, por gjithashtu dhe se çfarë po ndodh brenda Partisë Demokratike dhe çfarë po ndodh me opozitën shqiptare. Kemi ftuar në studio Azgan Haklaj, ish deputet Partisë Demokratike. Zoti Haklaj, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit për ftesën, mirë se gjeta. Zoti Irman. Zoti Haklaj, do doja ta nisim menjëherë me akuzën e fortë të Ilir Metës ditën e djeshme ndaj Lulzim Bashës që e bënte përgjegjës për 21 janar, një deklaratë politike apo ka diçka më shumë për të kësaj? Ai ishte një deklaratë politike, dihet se protesta 11 janarit është organizuar për bllokun Ilir Metës, për 700.000 euro e Ilir Metës, pa ky bllok çoi në një organizim të dhunshëm të opozitës së atëhershme dhe paradoksi është se atëherë kemi disa njerëz me hunjë në kratë të Ramës për të arzuar Berishën, kurse një pale atyre njerëzë për që jenë në kratë Berishës për të arzuar Ramën. Meta bërë një deklaratë politike, sigurisht kundër Lulzim Bashës. Arsye pse bërë këtë deklaratë politike, është sepse tashmë 21 janari është quajtur krim shtetëror, ka gjykata e Strasburgut, dhe SPAK-u ka hapur çështën penale, është mirë që të shkohet deri në fund, por të gjykohet dhe kush i çoj njerëzit aty, si organizoj dhe çfarë do të thënë të ketë një hetim të gjithë përfshirës. Lulzim Basha s'ka asnjë përgjegjësi penale. Ju thatë shumë mirë që nga ajo kaset duket urdhri i Andrea Prandit. Të patë në këshu kanë qarkulluar... Kanë qarkulluar zërat. Andrea Prandit, atër gardë në Republikës varin nga Kryeministri Shqipëris, Zoti Berisha. Zoti Berisha publikisht ka deklaruar që apo ka penguar zbatimin e urdhrit të arrestit të zinxhirit komandues të gardës siç pretendonte dhe ka prishur dhe provat. Zoti Lulzim Basha ka bërë disa herë deklarat që jam gatshëm të shkoj në SPAK dhe të shkoj deri në fund të çështjes. Kështu që është shumë mirë që po zbardhet një ngjarje e rëndë e quajtur krim shtetëror nga gjykata e Strasburgut dhe u desh vendimi i gjykatës së Strasburgut dhe vendimi i gjykatës së lartë që më në fund SPAK-u të hap procedimin penal për disa vepra penale. Për disa vepra penale. Po. Për te i kësa, ju mendoni që janë vetëm akuza politike dhe janë tymnat politike të Ilir Metës kundër Lulzim Bashës. Po në anën tjetër... Sigurisht, sepse... Pse Ilir Meta e sulmon... Lulzim Basha është ishte ministri brendshëm. Dhe Garda e Republikës nuk varë atëherë nga Lulzim Basha. Pra, Garda e Republikës për teleshikusit nuk vare i atere, do me thënë... Vare nga Kryeministri Shqipëris. Në atë ko nuk vare nga Ministri Branqëm, por vare nga Kryeministri Shqipëris. Dhe në situatë... Pra zinxhiri komandues e përjashton të Lulzim Bashën në këto... Sigurisht. Unë ju pyë sepse do duhet të tim. Lulzim Bashën e Ministri Branqëm. Ne kemi parë që ndaj policisë, ku Lulzim Bashën është Ministri Branqëm, ndaj policisë është shtruar një dhunë e orkestruar bërë nga opozita atërshme. Pra, policia doli nga loja për shkak të sulmi të dhunëshëm, apo të kërëngrit, të sulmi të dhunëshëm, të demonstruesve që kishë në ardhë, të pregaditur me hunë, me lëpata, me spazë. I kemi parë të pamit të dhunëshme, dhe policia doli nga loja, pra, i meti vetëm nga ardhë Republikës në bëtej. Dhe, të shkojmë kasetën, të shkojmë gjarat që të qarkullojnë.
Po në anën tjetër, pse Ilir Meta shigjeton në çdo moment Lulzim Bashën? Ilir Meta shigjeton në çdo moment Lulzim Bashën sepse Ilir Meta ka probleme me opozitarizmin. Ilir Meta i shërben Sali Berishës, Sali Berisha Ilir Metës. Po ta janë opozit për vete. Dhe Ilir Meta e Sali Berisha e Edi Ramës. A kemi diskutuar në këtë studio të bimin e 11 korrikut, ku Berisha bërë thirrje demokratëve se do të arrëzoj me Edi Ramën, e në fakt, doli Ilir Meta dhe sulmoi Spakun. Pastaj, me urdhën e Edi Ramës, u larguan nga kryeministria dhe shkuan tek Bashkia e Tiranës. Pastaj, Berisha tha, do t'i shvendosim nëpërmjet zërit tina, Belind Kalir, do t'i shvendosim protestat tek Spaku. Pse kanë problem me Spakun? E kemi trajtuar herë pas here që Spaku është institucionit që ka kredencialet më të larta publike, pra besueshmërinë më të lartë. Pra Spaku po godet pa ndeshkueshmërinë. Dhe Lulzim Basha dhe Partia Demokratike, Demokratët e Atlantik, i ka dhënë mbështetje pa asnjë ekuivok Spakut. Kjo është shumë e rëndësishme për të theksuar, pra është një hakmarje për shkak të mbështetjes që Lulzim Basha i ka dhënë Spakut. Është një hakmarje për shkak të partneritetit të besueshëm me Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian dhe Mbretërisë së Bashkuar, të cilët janë investitorët e reformës në drejtësi. U mbushën 8 vite sotri që u bë reforma në drejtësi dhe liti i dekriminalizimit ka qenë shumë rëndësishëm i iniciuar nga zoti Lulzim Basha dhe është shumë rëndësishme fakti që në vend të Escobarit është caktuar Aleksandr Sasha Kacanov, i cili ishte atëherë konsulent i zonjës Nuland, e cila ishte mbështetja kryesore e ligjit të dekriminalizimit të iniciuar nga zoti Lulzim Basha dhe e reformës në drejtësi. Ma që i votuan 140 deputetët atëherë. A e kipar për të vetëm ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës ka kujtuar gjithë datën 8 vjetorin e reformës në drejtësi. Sepse këta kanë harruar reformën në drejtësi, sepse po bëjnë një reformë tjetër për të goditur reformën në drejtësi. Çfarë reforme po bën për goditur reformën në drejtësi? Për shembull, komision e kemi trajtuar edhe herë tjetër, komisioni Xhafa, këtë qëllim kishte, goditjen e reformës në drejtësi. Sepse është reformë e investuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe për të goditur konkretisht Spakun dhe GJK-n. A i këtitin me amnestin penale. A i pam dy deklarata, edhe Tulsimanis edhe të gazmet bardit, që nuk përfiton nga amnestia penale asnjë i dënuar nga GJK-ja, apo i hetuar nga Spaku. A shkoj Altin Dumani, drejtu si Spaku, dhe deklarin me shifrat sakta, sa vjetë kanë përfituar, a i është një goditje kjo? Dhe komisioni Qafa, është një komision për të goditur pikisht të reformën drejtësi, për të goditur pikisht GJK-n dhe Spakun, dhe konkretisht është synimi i ligjit e nenit të shpërdërimit të detyrës, pra për të shpëtuar zyrtarët e vet. Pas kësaj goditje, ata kanë dhe i goditje tjetër të kontrollit të lartë të shtetit, nëpërmjet një ligji tjetër që po përgatiten për ta goditur të kontrollin e lartë të shtetit, sepse Rama po përpiqet të futë të gjitha institucionet kushtetuese nën komandën e rilindjes, e cila tashmë është e shpartalluar, sepse çdo ditë po shkon nga një ministër në Spak, çdo ditë po shkon nga një kryetar bashkie në Spak, çdo ditë po shkon nga një eksponent i lartë i rilindjes në Spak.